hapat e partë e zanatit i kishte marrë nga ai. E në ndërim të kameramanit të ndjerë, Rudolf Sopi Rudi, kolegu i ti Fatmir Bajrami nga vitit 2002 deri me 2011, pati organizuar ndarjen e çmimit që mbante emrin e mësuesit të ti. Kjo isha i vetmi aty që komdoj që njifsha Rudin edhe ja disha vlerat e punës të Rudit, inicova çmimin, një çmim për kameraman të ri, për të zgjast kamerës. Njëri nga fituesit e partë të këtij çmimi thotë se ndihej krenar për këtë. Ka qenë një privilegj, s'pari do të mbash çmimin Rudolf Sopi, sepse ka qenë një figurë pionier i kamerës në Kosovë, edhe me një juri shumë profesionale. Sipas Jasharit, organizimet e tilla motivojnë edhe më shumë gjeneratat e reja. Kur ndahet një çmim për fotografi, për kamerë, është shumë i mirë se ardhën, se është koxha përgjithsi edhe e merë si cili me një entuziazm tjetër, me një përgjithsi tjetër gjithë punë që e bënë. Çmimi për gjirimin me të mirë ndahaj për zhanrin informativ, dokumentar dhe artistik, ndërsa interesimi rritej vazhdimisht. U bo manifestim barë komtar, më vishin gjirimet edhe nga Shqipëria, nga Macedonia, nga Lugina Preshevës, nga jashtë. Çmimi Rudolf Sopi Rudi tash 8 vjet nuk organizohet fare, pasi organizatorët u pensionuan. Rudi ishte gjirues filmi për shumë vite në televizionin e Beogradit, e më pas edhe në kinostudien filmike Kosova Film.